I mereshin mend sa herë që burri bënte kafe për të. Gruaja vendos kamerë në dhomë dhe ngel pa mend nga ajo çfarë shikon. Një burr është dënuar me burr, pasi i the helëm në kafen e gruas së tij. Gruaja Terez Kozlowski kishte ngritur dyshimin se burri i saj Brian i bënte një gjë të tillë, sepse sëmurej sa herë që ai bënte kafe për të. Kështu, ajo vendosi kamera në shtëpinë e tyre në Macomb Township, Michigan, dhe e pa se ai po i hidhte atë që doli të ishte antihistamin në pije. Një gjë e tillë thuhet se kishte ndodhur që nga viti 2018, ndërsa ata ishin duke pritur divorcin. Terez ka rrëfyer se sa herë që pinte kafen e përgatitur nga burri i saj, ajo ndiej e lodhur, e sëmur dhe nuk kishte pamje të qartë. Ajo tha se në një rast pothuajse zuri gjumi në timonin e makinës së saj.